ditën e tjeshme nga Komisioni Europian lidhje me këtë çështje, ne e kemi pasë si domosdoshme pikërisht një bashkëbisedim me juve, por edhe me deputetët cilët fundi-fundit janë vendimarës. Ky ligj nuk kaloi moralisht sepse me 63 vota ka kaluar në kuvendin e Shqipërisë dhe ne me anë të argumentave, unë nuk marrë përsipër të bëja ato, nuk ka ekspertë cilët do të flasin lidhje me mjedisin, por sigurisht edhe për pjesën juridike të ligjit, do të mundohemi të mbushim mendjen pikërisht deputetëve dhe atyre që doja transmetojnë nëpërmjet medias këtë